Në fakt, si që kam pasur rastin, bisedoj gjatë dy vizitave që kam zhvilluar me homolog të mi në Pentagon, në termat kontributit për frym, Shqipëria renditet e dyta pas Shteteve të Bashkuara. Vitet 2018 dhe 2019 shënuan në fakt një periudhë jashtëzakonisht të suksesshme për këtë bashkëpunim, sepse investimet e Shteteve të Bashkuara në fushën e mbrojtjes në Shqipëri nuk kanë njohur asnjëherë një vëmendje më të madhe. Për mua, PSE-ja është thjesht. Shtetet e Bashkuara mbështesin forcat e amartosura shqiptare sepse kanë treguar pafundësisht ndër vite se ato janë të përgatitura, të gatshme dhe të afta të luftojnë krah për krah me trupat amerikane dhe të NATO-s, kudo, në çdo kohë, në çfarëdo kushtesh dhe pa paralajmërim.